Faleminderit Zotit Spall, pretendimi juaj ishte si pretendimi i Zotit Tretan Sheu, mori përgjigje nga kuvendi, sigurisht kuvendi nuk do bëja asgjë të veçantë, më shumë se sa të zbatoj rregulloren e kuvendit siç ka bërë gjithmonë. Duke shpresuar që edhe ju do futeni te rregullora e kuvendit, do ta respektoni atë. Zoti Dogjani. Faleminderit zoja drejtuese seancës. Unë kam paraqitur me datën 28/5/2024 një kërkesë për interpelancë me kryeministrin e Shqipërisë në lidhje me mosundimin e ligjit dhe mosreagimin e institucioneve dhe qeverisë ndaj grabitjes pronës publike. Si rregull do t'i binte sot si seanca e fundit sipas rregullores që në tre të hënat pasardhëse pra duhet zhvillohet interpelanca. Duhet ta di cila është arsyeja që nuk është paraqitur kryeministri, pavarësisht që ne kemi parë që nuk është herë e parë që nuk u paraqitet deputetëve që bëjnë kërkesa për interpelancë, mocione, seanca pyetjesh. Cila është arsyeja pse ka frikë kryeministri të paraqitet në kuvend dhe të jap llogori përpara deputetëve siç e parashikon rregulloria? Mosardhja në këto seancë dhe të mos pranosh një kërkesë për interpelancë me deputetët është në kundërshtim flagrant me rregulloren, po të njëjtën kohë tregon se çfarë përfaqëson kryeministri i Shqipërisë që nuk do të di për qytetarët shqiptar, nuk do të di se si u vjedhet prona, nuk do të di se në Shqipëri ligjin e boni forti dhe qytetarët e thjesht vuajnë dhe përballen me mosreagimin e qeverisë me shurdhërin e institucioneve. Unë thash nuk është herë e parë, por për mua mos paraqitja e kryeministrit në seancë tregon fundin e tij dhe tuajin politik. Tregon se me zollumet që i keni bërë shqiptarëve, pavarësisht se me qëndrimet tuaja i jepni kurajë vetes tuaj, tregon se fundi juaj do të jetë shumë i shpejtë. Prandaj duhet di arsyen pse ka frikë, çfarë e frikson, se e ka kënaqë me politikën e jashtme, e ka krijuar një klimë jo miqësore me Kosovën e me fqinjit, paktën ka dështuar me turpa ne, mos dështoj të vije dhe të paraqitet në kuvend. Faleminderit Zoti Dogjani, do të sjellë juve në vëmendje neni 96.3 e rregullores, e cila thotë që interpelanca si rregull zhvillohen në seancë plenare në 3 të hënat, ne i zhvillojmë të njëjtave, se nuk zhvillojmë seancë të hënave, nga pasardhëse nga data e paraqitjes. Dhe unë po shoh që afati i shqyrtimit, diskutimit të kërkesës tuaj për interpelancë do të përfundojë në seancën e radhës, që nuk do të jetë e njëjta që pason, sepse është java e gjelbër, por do të jetë e njëjta tjetër dhe jemi brenda afatit, kështu që nuk ka asnjë shkelje nga ana e kuvendit. Ju lutem, nuk ka asnjë shkelje nga ana e kuvendit, sepse jemi brenda afatit. Shikojeni kalendarin, numërojeni ditët dhe do ta konstatoni lehtësisht. Një seancë është zhvilluar nga momenti i paraqitjes, ajo e datës 6 qershor, sot është seanca e dytë dhe e treta do të vinë në datën e radhës. Fjalën e ka zonja Zhupa. Po. Lutem zoti Dogjani, jep jani pak fjalën. A mund të na thoni se si e do t'ja bëj kryeministri këtë interpelancë, se ndoshta herën tjetër na thotë se s'e ke bën mirë siç thatë edhe për këtë kërkesën tjetër. Pak na thoni si e do dhe unë do t'ja bëj si ta doj. Faleminderit. Vazhdojmë me zonjën Zhupa. Faleminderit nderuar drejtuese. E para në lidhje me këtë çështje që ju sapo llogaritët edhe kohën e interpelancës kolegut, do desha të llogarisni pak publikisht kohën e interpelancës time me zotin Blendi Gonçe, se kanë kaluar një 6 muaj me cilën është kërkuar interpelanca dhe i ka kaluar çdo afat logjik që ta zhvillonim këtë interpelancë. Së dyti, është hera e disa që kryetarja e kuvendit
në shkelje dhe në keq interpretime nga më absurde të rregullores kuvendit, mohon të drejtat e deputetëve të opozitës. Një herë për mocione me debat, një herë për rezolut, tani më për interpelancë. Kryetarja e kuvendit ku lexon një shkres, minimalisht letë kuptoj që tenderat sekret bërë nga Ministria e Shëndetësisë në kohën e Covidit nuk cënojnë derin e Diramës në kuptimin privat, por tregojnë që ai është një hajdut dhe këtë nuk ja ndryshon dot të grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe të shkruaj një gjë të ndryshme nga ajo që është fakti. Ndërkohë në kërkesën që ju dispononi, është përcaktuar qartësisht në rreshtin e fundit të saj që në mbështetje të nenit 96.5 e rregullores kuvendit, interpelanca do të paraqitej nga deputeti Sali Berisha. Ashtu edhe kundërshtimi në 10 minuta do duhet paraqitej nga deputeti që kanë zgjedhur gjithë grupi i deputetëve, nuk mi dhanë tamam minutat, zoti Sali Berisha, që do thot kuvendi, ju në këtë rast si drejtuese, do duhet kishit marrë masat që të njoftonit policinë e shtetit, për të ardhë zoti Berisha në seancë, sepse në seancë plenare mund të vi qartësisht, nuk ka as edhe një pengesë që deputeti të ushtroj funksionet e veta për aq kohë sa në këtë seancë nuk prish as prova. Faleminderit zonja Zhupa, ju lutem teknikat, ja ndërprisni fjalën zonjës Zhupa. Jo, pa tjetër, sepse për këtë çështje vendosëm u dëgjua deputeti Kërkus, ku vendi votoi, kështu që nuk ka më asnjë detyrim t'ju sqaroj juve, qoftë edhe për mendimin e kryetares të kuvendit, sepse mënyra se si kryetari i kuvendit e interpreton rregulloren është përfundimtare, kështu që komentet janë thjesht një humbje kohe. Ndërsa sa i takon kërkesës, ju pretendoni që para 6 muajsh të mos gaboj, keni bërë një kërkesë për interpelancë, ku kuptoj se si keni qëndruar 6 muaj pa e ngritur, po si të qoftë, i dua të ndaj shumë sinqerisht me kolegët deputet që të gjitha shqetësimet tuaja trajtohen në konferencën e kryetarëve. Kështu që komunikoni me kolegët tuaj sipas përfaqësimit që keni, ata që janë pjesë e konferencës kryetarëve, që këto shqetësimet tuaja të ngrihen në konferencë aty ku miratohet dhe kalendari dhe programi punës së kuvendit. Kjo është, nuk ka, mos pretendojnë, ju lutem që deputetët e mazhorancës të dini se çfarë bëni ju të opozitës dhe anasjelltas. Keni përfaqësuesit tuaj, shfrytëzojeni konferencën dhe marrin vendimet që duhen marrë, sipas rregullores. Zoti Baçi. Po, faleminderit zonja drejtuese seancës. Së pari më lejoni të them që e kam për procedurë dhe mos e paragjykoni fjalën time që në krye të herës për ndërprerë, siç e keni zakon të shkelni rregulloren. Doja të ngrija çështjen e masës që mirë një gjithmonë për deputetet e opozitës pavarësisht sjelljes tyre që është brenda etikës. Keni propozuar një masë, jo ju, po disa deputetë të mazhorancës, dhe unë do të kërkoja me shumë respekt nga deputetë e mazhorancës, nga ata kolegë të nderuar firmëtarë që janë shqetësuar nga sjellja e deputetëve të opozitës në seancën e kaluar dhe kanë propozuar mas për deputetët e opozitës. E pare punës do t'ju bëja një thirrje, është e turpshme që përdoreni nga kreu juaj, nga kryeministri juaj, duke propozuar masa pa ditur fare, pa parë dhe pa dëgjuar asnjë gjë. Dhe do të toja komisioni etikës, që nuk ka as pak etik, nuk e di pse nuk paraqet prova filmike kur deputetët vënë dhe paraqiten te komisioni etikës, dhe pse bëjnë diferencim në marrjen e masave, kur ne kishit propozuar një 4 apo 5 deputet për mas, keni përjashtuar vetëm deputetin Flamur Noka, sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, me 10 ditë, ja keni mësuar dorën mirë me atë. Për deputetet tjerë nuk e di se çfarë masë dha të vërejtje me paralajmërim, apo ndoshta pushim nga puna, se mund të shpikni çfarë të doni, mund të quani edhe punë këtë, po në fakt është mision, si dhe do t'ju lutesha që në vazhdimësi mundohuni të zbatoni rregulloren e kuvendit, mundohuni që rregulloria e kuvendit të jetë e drejtë për të gjithë deputetët, si të mazhorancës dhe të opozitës, lini diversionin, lini presionin mjan, tashmë opozita është kjo që është, Partia Demokratike është e bashkuar dhe nuk lozin do të më me fjalë që ku jeni ju, kush është Partia Demokratike, ku është vula,
dhe ku është flamuri. Vula dhe flamuri janë këtu tek Partia Demokratike, se kini më luksin që të talleni dhe të lozni me Partinë Demokratike. Partia Demokratike është këtu, kryetar të Partisë Demokratike është Sali Berisha tashmë, dhe së shpejti duhet ta keni Sali Berishën edhe këtu në parlament, si dhe ju kujtoj juve të i përcillni kryetares kuvendit të mbaj atë fjalë të dhënë publikisht që vendimet për antarësim në grup parlamentar nuk i marr ka grupi parlamentar, po i merr partia, do t'i vi edhe vërtet.